Kemi bashkë, jemi drejt për drejt ndërruar shikues, mirë presim telefonatën e parë për ditën e sot. Me mirë mëngjes. Alo, mirë mëngjes. Përshëndetje, telefonata e parë, mirë mëngjes. Alo, mirë mëngjes. Po. Ore, pas djenë TikTok me fjallet e Belerin, nga qeni ria i, që s'ka thonë të rëshi logarime e fjallet, këtonë. Edhe të ti, kryeministit, ja ka bo aq mirë, edhe aji është për donë logarime, spagu është për ta gjyku për gjarën për shopijete, sa ti janë gjetarëm, që kanë vratë dhe oficerin, kur thot e tani, edhe ushtarin, edhe në po kretar bashkije kë. Po ta shovish atë në TikTok, të, e ti sa bukur del të usha shqiptarët kë, i marë o Greqie me gisht e mesit kë, me gjithë gjonat ma pista ka bo. A e kurton? Ore, ta i fuzin shqiptarët, me greket i fuzin shërë, ja si puna këti Belerit, a e kurton? Se qa lidhe kufit janë të ndame, mështoj gjoshe ndame, a këpëton, qa unë nuk e dirët ku që ka parë nuk këtë me zhjetë për kretar bashkije, a këpëton, se kjo ka i cibi shumë keqe, se njeri u kur zhjetët me i dhe ka i cibi, ka i gjome, qa ka dhonë t'i qka për shqiptarë, ka dhonë t'i qka për këtë, kjo s'ka dhonë fare, kjo vetëm ka shkatru dhe ka vrama. E kuptova, zëtri. Që ka mundësi kjo edhe i del, këtashi, më fali që, kjo i del kriminisi, i del qeveris këj kontra me qa që e ka po për këtë të greko, e ka po për dhe. Jo, mërë jo, e ka po për shqiptarët kreministri, edhe qilët pushteti, e ka po për shqiptarët, e ka po për tamon për Shqiprinë, nuk e ka po për Greqinë. Që shkimë mërë i fetë që e? E kuptova. Mirë, falim dirit për telefonatën, zotri. Kalojmë në një telefonat tjetër, alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Me më gjesë dhe ka gjithare. Po, përshëndetje zojnë. Po, prasë me Gjiro Kastra. Po. Kam foru dhe i herë me juve gjatë. Desha të pjesë. Desha të pjesë. Me sa standarte punojë Shqipëri për dërtime paleje? Se unë kam 2014, në derim sot, më 2015 ka futë Rusfu në Libohovë për të prishur me leje, me gjithë shka, me polici, me regula. Kërë formë ligjit? Dhe deri më sot nuk ka mbaruar akoma, dhe më thëmë prokurorje, më ambyllë qështet, gjukata dhe apeli e fitoj. Se s'ka bërë asë dhe prokurorje, asë një tip. To ka është atje, vëj motër. Gjithë shka real është atje, nuk e marrë vesh, ashtë, me sa standarte punojë, dhe kush i mbron këta zëtërinë, ka që unë kam 2017, deri më sot nuk ka mbaruar gjyshin. Ta një të plasë për rifreskimin që kërkoj 2017 dhe dhe rrimë sot që është kryo, të ka është e hipotekuar. Pse të mjeve të rifreskimi, zhëmë? E ku për. Një depo uj, ju e dini tani, dhe një disha një përgjigje, zhëmë. Pse të ngojmë neve tani për kaq vite, për nëndë vite, pëse, zhëmë? Dua të di, ku është e dhejta jonë, ku të vemi tjetër neve? Mu me apërhi një... E kuptat, po e kuptoj shqecimin tuaj, zhëmë, dhe po pas qyrohet, po. Unë në desha të të pjesë, që i poteka Gjirokastër nuk një pripreskimi konform ligji, kam pakohet parat, motër. 2017 ka kam paguar bankën, 2020 për ashtu janë dhe duar dhe kryeministit me Shqipëria që duam që nuk një për pripreskimi për një depo, gjithë ka e kam qeruar, nuk ma një përgjigje më gjithë. Ka një duar dhe përse nuk një për pripreskimi, ta i e bëra dhe nuk në shkurt, motër, dhe më thot dhe to i poteka sot, Adi i firma bëjë pra liberimi. Më e motur në kam bërë pra liberimi, gjithka to ka është e hipotekuar. Ta një si dejtojnë të hipotekës gjithë kasër. O, zotri, më sumer me panë tjetër. Po më jetë sa që më takon. Ta një zonja gazetare, më jetë një përgjigje juve gjatë. Zonjë, përgjigje nuk mund të ta japun, unë mund të pasqyroj shqetësimin tuaj, dhe ajo që mund të pyes është, nuk keni marrë asë një përgjigje nga kreu hipotekës në Gjirokastër edhe se jeni drejtuar? Po, flas me dokumenta. E kuptova. Jo kështu që, flas me dokumenta. Dhe kam 90 vjet që japë motër, dhe flet dosja ime atje prokurori. Nuk e dita një gjantë flasë më tejë, nuk më dako. E kuptova. Nuk duaj një drejsi, kur drejsia në toke e në nësime? Kur drejsia, do të di? E qartë. Mirë, falim derit zënë, do të mundohem të ndjekim problemin të uaj. Ju falim derit për telefonatën. Po, mirë mëngjes telefonata tjetër. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Po, jemi drejt për drejt. Ju flasë nga Fushkruja. Po? Flasë për këta legalizimet. Në komëshit e mi këto, për i heri kime të bërë kërkesën me vitin 2012, i kanë po. Kusë mua akoma, shkoj kërkoj atje.
Thonë, jo pa i kemi, shonë, jo pa ne, jo pa këtej. Jo do vishë i herë, do vishë dhe herë, do vishë tre herë. Mm-hmm. Ose ka mundësi, shikoje këtë problem. Ju keni paraqitur gjithë dokumentacionin të uaj? Gjithë dokumentacionin, kanë ardhe, kanë marë shpinë 2-3 herë. Pa, dukte. E kuptaj. Me qenë se, të edhe mbi emrin tim, tufa, edhe për vetë morë, falemderit. Falemderit, zotri. I zotri. Mirëpresim një telefonat tjetër. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Po, përshëndetje. Më thoni, zotri. Për hipotekën e fjerit, kemi një vit e kemi bërë dokumenta dhe shumë të marrë certifikatë. Si e vëllë dhe këtë problem? Mm-hmm. Po, vazhdoni, ju lutem. Tani si mund të marrë veshë, po bëjmë kaq vit e kemi paguar tëra pagesa, tëra të dhe nuk po marrë dhe certifikatë. Këtu kemi probleme. Për sa kohësh? Një vit për bëbet. Nuk ju japin asë një të dhënë pas aplikimi? Asë një dhënë përgjigje, nuk mundet të bashkë përgjigje, asë ati, asë të materi, asë me një dhënë tjetër. Mm-hmm. Po qëfar ju thonë kërë ju drejtojni? Nuk merë një... Jemi në proces të në ata dhe vazhdojnë kjo më abet të kohë. Po, e kuptova. Në qartë. Është e disa ta telefonat kjo në fakt për të njëjtin problem dhe për ista i takon hipotekave. Unë ju falenderoj për pasqyrimin e shqetësimit. Dhe gjëmë një tjetër qytetar apo qytetare që telefonon tani. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, zotri. Mirë mëngjes. Ju dëgjoj, ju lutem flisni. Qatë flasim. Varfri e madhe, varfri e madhe në gjdo aspekt jetës, jo thjesht për bukë, për bukë, për kulturë, për shërbim, për ujë mas 30 vjeç, akoma diskutohet që s'kemi ujë të pishëm në shpi, edhe kur vjen i pa përdorëshëm. Ku banoni jo? Kur do zgjidhet, kur do bëhet? Zotri, ku banoni ju? Ku? Urdhëro? Ku banoni që keni probleme me ujin? Në Shëngjin. Pa? Dashti në verë, dishka edhe vjen. Gjatë dimrit, shkon dy dytë, zvjen uj, aj uj nuk pihet, as nuk gatuhet me te. E kuptaj. Mirë po, shikojmë, shkon e për zyra, nuk gjen shërbim. Qikoj manën tjetër, puno brezi tret, e së dhje pun, marri një 150.000 lek pension, 200.000, ligjë vendësit, si kur për asë një gjatë tjetër, nuk gjojnë konsensus, ndërsa për difishimin e pagave tine, me njëherë gjetën konsensin, dhe difishun pagat e tine. Pa, e kuptaj. A shkon kjo pun, një deputet, a e than kush puna ambarë një vetë, bahet deputet, dhe merë 3 milion lek, kurse prindri ti që ka punu i 25 vjetë në to, merë 200.000 lek. Mm-hmm. A shkon kjo pun, me gjitha të, unë njafti pak në që unë jam nga kjo qeveri, o qeveri i matë njerë s'kemi pas të ashtri dhe djetë, dhe me sa duket për fatin tonë të keqë, nuk dhe kemi qeveri i matë njerë. Uh-huh. Unë po t'ishen në studio si që jeni ju, prokurori i përgjithshëm i spakut, kryetari gjykatës kushtetuese, a i gjykatës lartë, pa? Do të baja një lutje, do të baja një thirje. Mm-hmm. Bahon një, mblidhu një kokë në kokë, bahon një së bashku, kërkoni parlamentit që të hiqen para kushtet, të hiqet të i kalimi i kohës, mm-hmm. dhe të kontrolohet gjithë shka a bata është 30 vjetë në këtë vend, gjdo vjevje. Gjdo shkatrim fabrike, gjdo shkatrim uzine, gjdo tokë bujësore, gjdo kanal vadic, gjdo ushtria
mbi 130 miliard. Shkurtimisht, ju lutem, që t'i lëm mundësi edhe tjerëve, ju lutem, shkurtimisht, thirrja, përfundojni me thirrjen që bëni. Thirrja është të hiqen para kushtet, okay, të dënohen gjithë ato që kanë shkatru Shqipërinë. E qartë, mirë, faleminderit, telefonata tjetër, ju lutem, mirë mëngjes, jemi drejt për drejt në 24. Mirë mëngjes. Alo, mirë mëngjes. Po, përshëndetje, zonë. Përshëndetje. Po? Në kam... Kam djalin që... ka bërë 2 vjetë arrest shtëpie. Po, për çfarë akuzë? Edhe nuk kujtojt një vit burg, edhe nuk kujtojt njëri më gjanë me mbyllë, se ku do haj ky fmi, se ku do haj ky djal, se ku do punoj, vetëm Zoti e di. Po ku jetojmë ne këshu mi zemë, ku jetojmë? Ndjesë që përës, për çfarë nuk kujtohen për të mbyllur, e ka përfunduar... Po, 2 vjetë arrest shtëpie, më zemë, 2 vjetë. E ka përfunduar... Po, nuk i kanë dhënë dënimin akoma. Çfarë ju thonë? Po, shkojnë gjykatë, jo s'vjen prokurori, jo s'vjen gjykatësi. Jo s'mun prokurori, jo s'mun gjykatësi. Në kuptova. Ka shtyrje të rëpasershme. Ua, po u bë 2 vjet arrest shtëpie, le burgun që ka bërë burg, edhe pa dënuar akoma. Edhe pa dënuar akoma. U bë 4 vjet. 2 vjet burg, 2 vjet arrest shtëpie. Nuk e di ku do hajnë këto njerëz, po na i çmenin fëmijët. E kuptova. Gjithsesi, në këtë numër ju do të shkruani dhe do të lini të dhëna tuaja zonjë në mënyrë që edhe ta ndjekim si rast. Faleminderit. Faleminderit juve. Kalojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes. Alo. Po, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Ju shkoj ditën e mbarë. Edhe për ju. Po zonjë. Po. Ne jemi sa familjarë sa njerëz që kemi bë burtat e fëmijëve dhe nuk ne i kanë dhënë akoma zemër. Ne kemi fëmijët e smur invalid, na për shkolla kemi bërë këto letra, por nuk me i japin. Lekët, ka marruar shkolla, kur të marruar shkolla, do merë një lekët. Të lutëm, ma bë këtë thirrje për hatër të fëmijëve që kemi të smur. A, e kuptaj. Po, për burta e fëmijëve, nuk për kërkoj në i gjo tjetër, dha një liqë në për shkolla, kush ka fëmijë të smur, do japin një shpërblim për këto fëmijë të smur. Nuk po them se ne duam të gjithë qa duam ne. Po qa në takon dhe qa legash kemi bërë për t'i marë. Nuk është rëndësishme që unë dua këtë që dua unë, jo. Ma sa në duam të letra, i bëra këto letra. Ta një bursën e fëmijëve nuk e japin. E kuptoj. Të lutem, të bëj një vidoro në zemër, bëj këtë kërkesë. Për këtë bursën e fëmijëve. Në fakt, shqetësimi juaj po dëgjohet tani drejt, për institucionet përkatëse, të cilat shpresojmë që ta kenë në vëmendje këtë thirrje që ju bëhet. Faleminderit, zonjë. Mirëmëngjes, telefonata tjetër. Përshëndetje. Përshëndetje. Po. Dhe së dje ka dhe unë një mendim. Në Tirana flas. Po, po, zotri. Punuam një jetë. Me këto pensione, nuk mund të dalin do të nga shpia se nga të fryka. Të paguajnë dritat, paguajnë ujnë, leri këto të qmimet. E bëmi blen buk, dy veta jam unë me plaka në shpi, neve një buk në dit e ham unë e plaka, që kjo nuk bëva ki kur. Ky kryeministri jonë, që vete na jep me në përbot, të mblidhe të buqi qie, qaja këta tjesë, nuk me intereson këta. Se nuk më ledhë këtu njërë që rrinë këtu njërë për këtë popullë. Pasaj letë na jabi, letë dali ashtë e dy dhe të komentoj dy njanë. Ka i kitë menëshëm që ka bo kështë, po këtu ka 32 vjetë në nuk kemi ujnë me Tiranës mi. Sa për djeni, këtu kemë e dresja, hajde këtu masorës nëndë nuk e ujnë. Në mesë të Tiranës, imaginoti që ndodhë të Qipëri. Pa. Këtë shikoj halët e veta njërë, pasaj letë dali dhe tjabi me në për bota, u vete e i, se nge li. U ka bësi arabashi të brëllë gjithë botëm. Ka që kisha. Faleminderit. Shënde. Kalëm tek telefonata tjetër. Alo, mirë mëngjes. Njeni drejt për drejt në News 24. Po,
Përshëndetje. Përshëndetje. Duhet përshëndes në radhë parë, qenë një një femër atje në televizor, që drejtoni emisioni. Faleminderit. Dhe paktën të keni qetësinë. Por unë duhet të them, se pari, një problem. Shumë probleme ngrenë atje në studiët juaj. Pa. Po më kryesori është kjo. Që e vërteta është dënua ata janë futë në burg, ndiqen ata krye bashkiaket, si ai bulqizës atje. Pa. Po nuk kemi parasysh, ai vërtet ka bon krime, ka shumë. Po a ne, i shkem brapa akoma, ka njerës që i shkem brapa një njeriu që ka shkatru Shqiprin. Vune kry, Sali Berisha rri akoma e kërkon të bindë pushtet. Po kam një vërtetje për ju, si televizor, jo vetëm ju, po edhe të tjerë. Pa? Por se përmenet ki njeri, sot është kryetari Partisë Demokratike. Sali Berisha, kryetari Partisë Demokratike. Por pse shkillet ligji nga ana e juaj? Sa do ta mos i? Kush e thot këtë zotri? Sali Berisha, kryetari Partisë Demokratike. E thonë televizori, thotë kryetari Partisë Demokratike. A i sënë kryetari Partisë Demokratike, në qofë se ne themi që duhet zbatu ligji. O nuk e di për kë media tjetër keni fjallën, aktualisht ku flasim, nuk ndodhë. Po? Nuk është kjo. Po ju, jo, këmë vumen, e ka kësy, që opinion. A i është kryetari i asaj folëtorës. Nuk o kryetari Partisë Demokratike, kryetari me gjukatë. Të flasim, të mësejmë, të thami ligjit ligjë. Zotri, shqetësim tjetër keni më të matë se kë, apo jo? Po, shqetësimi matë ajë se Sali Berisha po sillet, por ta mbështet nuk o të denu. Nuk o të denu. E, kuptaj. Po, ple e ka denu ata, por gjukë, ligji, drejtësia nuk e denon. Pse nuk e denon? E, kuptova. Mirë, faleminderit për telefonatën. Alo, mirë mëngjes, telefonata tjetër. Faleminderit. Ju lutem, unë një zërin e televizorit në mënyrë që të komunikojmë, ju përshëndes dhe ju them mirë mëngjes, po? Mirë mëngjes, jam një zërin këtu në Tiran, kam 15 vjetë që kam marrë një hyrje, kam pagu gjitha detyrimet me ashensor me kret, dhe nuk në kanë vu ashensorin. Jam 85 vjeqe, nuk mune me zbit ashtë bukën me marë, jam vetëm, ashtë një gjo. Pra edhe pse keni kryer pagesën, ashensori nuk është dhe nëse një problem që është kryer pagesën në shqetsimet e gjithë publikut këj pa. Miroja që ka qenë këtu për para, sot që ka marë bashkia 150.000 euro, edhe për qatë pun, ashensorin s'ka mujtë me vuaj prënari. E keni qitën gjyqë, edhe s'keni fitu kur gjashë me gjyqaj i zoti tokës. Pra nda i lutëna, e dirama, më shkoj të regulojnë e shtetet të tjera, po të vinë e të regulojnë këtu. Falemderit për shqetësimin dhe telefonatën tuaj. Mirë mëngjes, telefonata tjetër. Mirë mëngjes, po. Shëndetje. Po, po zotri. Unë dësha të thoshe që shumë njës flasin edhe kanë të drejtë flasin për halet e tyre, për problemet e tyre si dhe unë tani. Po është sistemi kapitalist që nuk t'jep të drejtë. është do më thëmë, në qëfë se kë një kërkon të japësh një të drejtë, nuk e jep do të asë shteti, asë zyrat, asë gjë, se nuk punohet. Edhe unë duhet të ngre këtë problem në veçanti për problemin tim. Kam një ndërtes të vitit 1939 e ka ndërtuar gjyshi. Edhe më vjen keq që në TPLN zyrat që kanë zënë hipoteka kanë qenë zyrat drejtësie, ka qenë gjukat. Ka qenë prokurori, ka qenë dhënë, jepin drejtësi në atë kohë. Tani kanë hyrë hipoteka që nuk jep drejtësi. Nuk jep drejtësi sepse nuk ka njerës për të dhënë drejtësi, ose e ka fajnë godina. Kështu që nuk është e mirë kjo, për një moshatar paktën, që mësojmë shumë gjera negative të këti sistemi. Ju falenderoj për... Falemderit ju për telefonatën. Falemderit, zëtri. Mirë mëngjes, telefonata tjetër. Përshëndetje.
Po, jeni drejt për drejt. Mm-hmm. Kërkon për pensionet që i kemi tulta. Po? I kemi pesen nuk godhen dhe në dyqan fare. E keni fjallën për pensionet? Për pensionet. Qa dhe bërsh me 100.000 lek pension kooperativa bëjësore? Mhm. Ju lutem, ule një zërin e televizorit. Po, zoj. Mm-hmm. Po, vionë ju lutem. Dhe bëjmë e tesionet ne, ku të shkojmë ne, të mytëmi? As drita, me që një lekas buk, nuk vend dhe të ndyqanë. Mm-hmm. Qërë bënë qeveria për pesionet? Vetëm për deputetet dhe për këta bëtë fjalla, për ne vëzesim para kohë. E kuptoj shqecimin. Po i lache, kooperativat bujësore ne po vdesim për pensionet, ne s'kemi të marrim dot i lache. E qartë. Është që e kemi i jetë përmenisë për këta punë që bënë për pensionet e kooperativat i herë. Po, mirë, faleminderit. Një tjetër telefonat, ankesë në fakt për pensionet, janë të shumta e të shumta, çdo mëngjes përsa i takon pensioneve të vogla, shumë të ulta, dhe që pensionistët nuk mund të blejnë gati asgjë me pensionet e tyre. Mirëmëngjes, telefonata tjetër. Mirëmëngjes. Po? Ju lutem, kam dy probleme që do të shtroj shkurtimisht. Po, ju lutem. E para, kompania EON telefonike, është bërë jashtë zakonisht e bezdiqme, unë për të tjep këmullin tim personal, kam pas në datën 27 maj përfundon të kontrata, kam qenë shumë i rregullt, kam kërkuar shkëputjen e kontratës si pas kontratës që dojtë të ndërpriqa. Vazhdojnë sot e kësaj dite, vete e gjej ma shtyn a fatin, prap do më thënë shtyn sa një tërqe vërqe, vete thot me datën 30 maj sot e kemi njësër thot, për akoma s'kardur për gjigja. I kësha dhe dje, bëhet fjallë për tuk i shkullë bashkuar, që e kanë atë gjërët e vetë. Pa. Edhe dje, rrinë, heshtin, nuk flasin e personeli shërbimit. Aty ka diçka tani. Ose jenë të korruptuar të gjithë zbashku, ose aj po vepron kundrështim me ligjin për anari të tyre. Po vepron kundrështim me ligjin. Edhe natërisht, unë në thëmë të që edhe Komisioni Kontrolli Qytetit, edhe organet e tjera, edhe ato të mbrojtës klientit, të gjithë do të bënë bashkë, ta verifikojnë të se ata po sillin, nuk jam vetëm unë, unë i dëgjoj dhe të në posë kur vete, në zyrat e tyre. Problemi tjetër? Problemi dytë është, kam qenë kohën kur ka qenë zoti Rama, kryetar bashkije, kryeministri sotëm, edhe deri më sa të flasë shumë rallë, një herë në vit, mund të flasë në televizor për ndonjë problem, por kam kërkuar, unë dhe gjithë banorët, kemi bodrumin që mbuhet, kur bje shi mbuhet tëtë në ujë. Tani është mbuhet plot me lomra, se është thar i qik, edhe nuk ka birë nëne të funksionit, do më thëmë të merë dhe shumë të bëjnë nga mushkojnja dhe nga dhe pishlinqet këto. E këte e kemë shqecimi dytë. Unë për e kam dhënë adresën gjithonë, tyre, do më thëmë për taja prap adresën që ose linë nevoja. Kështë një shqecim që e keni paracitur të gjithë në zonën ku ju banoni, në lagjën ku ju banoni dhe që ju sjellë probleme dhe nuk keni marrë zgjidhje nga bashkia? Absolutisht jo. Bile me datën një qershorë. 2012 kam qenë zyrë dhe kërëtari bashkinës këtë zoti Lulzim Basha, bashkë me një vajzë këtu një zonjë të vogur, në dhe gjojë me vëmëndje, një gjë realizoj aj që rëgulloj, asfaltoj para palatit. Pra që në kone bashkës e pas gjithur, po ku konkretisht e këshkolla e bashkuar? Bëhet fjallë të njësia 4, afër shkollë, dhe më thënë, palati 7, rruga një ka vërami, palati 7, shkalla e parë, shkallaj parë. Okej, dakord. Ju lutëm ndi që në asë një sënë ka të në gjithje. Falem derit për telefonatën dhe shqecimet që parashitit, kalëm të telefonatat tjetër. Mirë më njës. Njësim. Po? Po zonë e zëtare, po mi më nuk di, nuk i të gjojnë ta si kryeminisi, si zoti velie, nuk i të gjojnë ta njërë që nga në kohën shdo më njës. Nuk po them që ka të marrën 100%, po të bëjmë në shdo lagje të bëjnë shumë 5 punë. Kam vajtur dje ke një gjinje të gjithë mërton palatën. I thash, sa do të bëhet një palatë? Po të kemë punë të orë, dha. Tha, po 7 mujta unë pusë familjarë, dha. Ja për qëllë së ndorë. O të bitë shobësh,
tre punëtorë tu, dy e tje, diku me një vend se ja ka dhënë 4-5 firmave këtë. Edhe asë njëri të dhe ujë zjarë, se sa do shkoj kjo punë shumë. Mirë kjo, po ku që jenë ndërtesët të regullat, mos në zhjerë më në, ku të marosh ndërtesët edhe i qojë bënorë. Tani në vjena bon reklamë, jo këshu, është mi. Qa po flini gjumë, jo njëzën edhe të konesionerë se uzuri vapa. Edhe në të rritë popli. A i deshe votët, i more votët. Tani hetë. E kupta. Se dhe i dhjetë thoshtë, më pengon këmë, pengon a i. Tani kush për të pengon. A okay. Pra, kjo ishe jo, gja, dhe ta, sa të mëra i votët, ta nuk të pysi ma se je gjallë, apo si je gjallë. E qa. Mirë, faleminderit, faleminderit, zotri, për telefonatën. Mirë mëngjes, telefonata tjetër. Po? Mirë mëngjesi, jam një qytetare nga Kruja. Bëhet fjalë për pallatin 15 katësh në Kruj. Ju lutem më ngjoni me vëmendje. Po, shkurtimisht ju lutem. Bëhet fjalë për noterën Krutane, noterën Ajtena Zela. Jemi ankuar tek Ministria e Drejtësisë. Ministria e Drejtësisë, faleminderit nga Ministri i Drejtësisë, e bëri punën e vet. Foi urdhër tek dhoma, ke dhoma kombëtare noterisë, tek bordi disiplinor, por heqen e licencës të noterës Ajtena Zela. Janë bërë kushe disa seanca, u shtyshin seancat, i jepshin të drejtë Ajtena Zelës që të kishte kohë. Më në fund, u heqë licenca e noterës Ajtena Zela me datën 25 maj të 2023-it, tani, dhe me datën 23 qershor, shkoi urdhri Ministrisë Drejtësisë, ka shku në çdo institucion që saj që ka heqë licenca. Noteria dëri sot punë, kurse dje e morën vesh, e nderuara notere Ajtena Zela, pas ka hedhur në ministrinë, pas ka hedhur tek gjykata administrative, pas ka bërë ankimim, dhe pas ka çuar një vendim në ministrinë e drejtësisë që ka të drejtë të bëj profesionin për notere. Po si ka mundësi u gjetën shumë shkelje nga ministria e drejtësisë, jemi 24 familje krotane, është këtë manipulimi që na bëri noteria Ajtena Zela me Nikolin Leshin. Dhe pronën tonë një fari Nikolin Leshit, u heqë legalizimi, është bërë çdo gjë në kundër të ligjit. Dhe si ka mundësi kjo notere Ajtena Zela të punoj prapë në punë notere? E kuptoj. Ju lutem shumë, kjo gjë të bëjt problematike. Kam shumë dokumenta, kam shumë, unë jam ankimuosja, kam 33 vite që banoj në Gjermani, i kemi pare muni, pare djerëse, dhe prokuroria Kruj kemi bërë noterës dhe nantim, dhe prokuroria Kruj pushoj qërshën prokurori Florian Borici, këtu janë të gjithë të lidhë, është grup instruktoruar kriminal. Ok, mirë. Ju lutëm shumë. E kuptova shqetësimin tuaj, zonjë, si kurse ju po flisni dhe me emra konkret, po dëgjoheni, dhe çështja ju zonja thot se disponon të gjitha dokumentat, është çështje për të ndjekur në fakt. Po, mirë mëngjes, besoj telefonata e fundit. Po. Po, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, një ditë mbarë. Edhe për juve, zotrin, më thonë. Jo, është një fatkeqësi kombëtare që po e djek Shqipërinë ka 80 vjet, kena 44. Kena 24 ka 80 vjet, është një tragedi për popullin shqiptar. E pes tripsas, ky i Greqisë, utroq, opozita. Direkt, një fisnik, utroq. Pse se kishtë në kundrë, do me dhe kishtë për trasi. E dënuan, do me dhe, trasi, kishtë për shqiptarve. Dhe o që, kurse ne këtu Sali Berishën, do të gjojmë Sali Berishën, kemi 35 vjetë, do lëme një 5 vjetë dhe si e në Verogja. Kjo që fatkesi një trastar komtar, një armiki komi shqiptar, që shkatroj ushtri, shkatroj fabrika, uzina, një kriminal. Këtu ne u dhijqemi në ta e në terrorist, kjo është një politik terroriste. Kanë larguar 4 milion shqiptar, binëna, kjo është një pushkatim, se kur t'ik në Shqipëria, këthet në kines. Zotri, faleminderit. 4 milion shqiptar të zhdukur nga këta kriminal, terrorista. Ne kemi qeveri terroristës, anti-shqiptare. Faleminderit për telefonatën tuaj, zotri. Këtu mbritëm në fund të hapësirës emisionit Koha për të zgjuar për ditën e sotme. Ju do ta kemi përsëri nesër në këtë emision, ndërkohë që do të vijoni të ndiqni programacionin News 24 edhe një herë titujt kryesor të gazetave, ndërsa bashkë do të jemi në fleshin informativ të orës 8:30.